Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama shpreu vlerësime për përmbylljen e procesit të reformës zgjedhore. Duke folur nga Selaniku, kreu i opozitës tha se kodi i ri elektoral është një garanci për qytetarët për të shmangur sipas tij. Vjedhjen e zgjedhjeve siç ndodhi në 2009 dhe 2011. Jemi në një proces ku do të kemi një sër garancish të reja, cilat jo vetëm nuk janë pak, por përbën një bazë shumë mirë për të thënë qytetarëve se tani më ajo çka ka ndodhur nuk do të përsëritet dhe se zgjedhjet e vitit 2013 do t'i fitojmë pasi vota juaj nuk do të preket dhe procesi do të jetë i hapur dhe transparent në raport me një të shkuar ku KQZ-ja është kthyer në një thertore elektorale. Kryetari i PS-së Rama mori pjesë në takimin e Komitetit Internacional Socialiste për Europën Juglindore me temë demokracia, ekonomia, shoqëria dhe ardhmja europiane. Zoti Rama është bashkëdrejtuesi i këtij Komitetit Internacional Socialiste. Gjatë qëndrimit në Selanika ai ka patur takime të veçanta me liderët e sëmajtjes europiane.